Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, do të vijojmë të flasim për zhvillimet kryesore. Me mua në studio është avokati Kujtimi Ibra. Në lidhje të drejtë për drejtë kemi ekspertin për çështjet e sigurisë Fation Softa. Po diskutonim përpara publicitetit për mega operacionin e SPAK të zhvilluar njëkohësisht në tre qytete për të goditur krimin organizuar si një vijim në fakt i operacionit të mëparshëm Plumbi i Art. Dyshohet apo bëhet me dije paraprakisht sepse nuk kemi një informacion zyrtar se janë zbardhur 6 vrasje në vend dhe po ashtu janë 36, të paktën 36 urdhër arreste, masa të ndryshme sigurie të lëshuara nga gjykata e posaçme me kërkesë të SPAK. Por mes tyre po shohim gjithnjë më shumë që zbardhja aplikacioneve Sky dhe Encrochat po përfshin njerëz të drejtësisë apo ish zyrtar të lartë të drejtësisë deri në nivel gjyqtarësh apo siç është rasti i fundit kurë prokurori i Vlorës. Jo, kemi dy raste prokurorësh, kemi dy raste. Po diskutojmë këto të ditëve aktuale. Çfarë i shtyn njerëzit e drejtësisë, avokat Ibra, të bashkëpunojnë me krimin organizuar? Çka do dafina që kemi, pra edhe vetëm e ka përcaktuar tre shtyllat e kontrollit që bën për prokurorët dhe gjyqtarët për magistratë. Dhe në fakt prokurori Vlorës Zarka e kaloi vetëm një muaj më parë me sukses vettingun. Vettingun. Po pra, dhe jemi në një paralizëm ku këtë e kalon vettingun dhe këtë pastaj del që ti ke bashkëpunuar me krimin. Pra, nëse ne flasim për një vetting të pastër, atëherë gjyqtarët duhet ta dinë që një gjyqtar ose një prokuror kur e kalon vettingun e ka kaluar në tre shtylla, të cilat janë ana profesionale, është ana pasurisë dhe integriteti i tij moral dhe pasurtia figurës. Pra, në për shembull rasti i Aurel Zarkës, lëshu për dëshiruar për pjesën e kalimit të vettingut të një personi tjetër. Si është e mundur? Te pasurtia e figurës është drejtoria e informacionit klasifikuar, DSIK. Po, DSIK që jep një raport të posaçëm. Që informacion në raport të posaçëm për këtë magjistrat. Dhe si është e mundur që Aurel prokurori i Vlorës, Aurel krye prokurori i Vlorës, Aurel Zarka e kalon vettingun pa asnjë problem në tre komponentet. Dhe mbas një muaj që kalon vettingun, ju keni dyshimet e DSIK në këtë rast apo jo? Un kam dyshimet e mia. Institucionet e vettingut nuk i kanë vlerësuar ndoshta edhe raportet që vijnë. Po, institucionet e linjës. Institucionet e vettingut kanë çeduar në disa raste për prokuror dhe gjyqtar të veçantë. Dhe këtë e them me bindje të plot. Sepse po ta shikojmë vetëm një pakujdesi apo pa, jo, e qëllim që nuk është pakujdesi, po të shikojmë vetëm prokurorët caktuar, të cilët e dini çfarë masë ju është dhënë nga ana profesionale, pavarësisht sa ata mund të kenë shkel ligje me të dyja këmbë dhe kanë bërë deri edhe korrupsion të përmasave të larta. Ana profesionale ka qenë që ti të shkosh përsëri në shkollën e magjistraturës. Pra, ky lloj dënimit, më thonë sa, si mund t'i jepet një prokurorit ku nga ana profesionale, pra ana profesionale e cila është baza e një juristi ose një prokurori dhe një gjyqtari, kur ti çeton tek ana profesionale, si mund të shkosh ti prapë në shkollën e magjistraturës që shkollohesh në shkollën e magjistraturës dhe po prapë të vish pas një viti prokuror po prapë? Dhe kjo është skandal. Nuk mund të ndodhin në një proces vettingu të tillë, unë nuk e di kush e ka futur këtë pjesë tek, pra, po themi riarsimimi i një personi, një prokurori, kur ka punuar 30 vjet prokuror, dhe ti i thua pastaj, pas do shkosh një vit në shkollën e magjistraturës, dhe pas një viti do jesh prokuror sepse ka kaluar vettingun. Pika e parë. Pika dytë, informacionet dhe ankesat që bëhen nga qytetarët ndryshëm për prokuror dhe gjyqtar në 80% 90% rasteve nga ana vettingut janë anashkaluar. Ku personat e veçantë që janë cënuar direkt nga vendimet e gjykatave, qoftë në çështje civile, qoftë në çështje penale, i janë drejtuar organet e vettingut për prokuror dhe gjyqtar të veçantë dhe organet e vettingut nuk kanë marrë as i mas ndaj këtyre magjistratëve, qoftë prokuror, qoftë gjyqtar. Sidomos për gjyqtar në çështje civile, sidomos në çështje pronësie. E qartë. Pra, gjithë ky komplemerat, si është e mundur që organet e vettingut asnjëherë nuk u shprehin në vendimet e tyre? Qoftë KPK-ja, qoftë KPA-ja, në vendimet e tyre, pra Komisioni Pavarur i Kualifikimit dhe Komisioni Pavarur i Apelimit, asnjëherë nuk u shprehin në vendimet e tyre në ankesa që kanë bërë qytetarët të ndryshëm për shkeljeve, procedurave nga këta gjyqtarë dhe prokuror. Avokat, unë në fakt ju pyeta dhe do doja edhe për interes të teleshikuesve, cila është kategoria e njerëzve të drejtësisë që në vlerësimin tuaj bashkëpunon me krimin? Rasti i Vlorës tregoi që një ish oficer e BKH-s që sot është magjistrate dhe nesër do ta kishim gjyqtare apo prokurore në sistem, është tashmë e arrestuar së bashku me krye prokurorin e Vlorës. Cila kategori bashkëpunon me krimin organizuar? Janë të investuar specifikisht nga këto grupime të ndryshme, ndoshta dhe politike, apo rrugës për çështje të ndryshme ata bëhen pjesë bashkëpunëtor me ta? Jo, aty fillon korruptimi, po të themi, me pak fjalë fillon që në rini, në momentin që fillon
karrierën. Dhe këta persona, duke qenë të predispozuar mbas jetesës luksoze, mbas lidhjeve me persona të krimit të organizuar, duke krijuar të ardhura ekonomike në mënyrë të shpejtë, ta mendojnë që me këtë rrugë ta do bëjnë një jetesë shumë mirë. Por eksperienca ka treguar, dhe do tregoj të dhe në të ardhmen, që kjo rrugë është totalisht e gabuar dhe ka një fund shumë të hidhur. Siç po tregon edhe në raste këtyre, po do kemi edhe raste tjera, siç ka pasur edhe më përpara, do ketë edhe mbrapa. Sepse ne ta thjeshtojmë Davinan. Nëse po themi Aurel Zarka nga kryeprokurori i Vlorës, sot ndodhet në një masë arrestit në burg, edhe sikur t'i japësh miliona euro në kuptimin e mirë të fjalës, nuk flasim për njerëz të përgjeshëm, flasim nga ana njerëzore, morale e njeriu, edhe sikur t'i japësh miliona euro nuk e hyn në punë. Pse? Sepse ti je një person i vlerësuar, ti je një kryeprokuror rrethi dhe të përfundosh në përgjime dhe në dallavere me persona që ti nuk ke asnjë lloj lidhje dhe të përfundosh në burg, kjo është për mua turshme. Pra, këta persona duhet i thrasin mendjes në momentet e bashkëpunimit me krimin organizuar. Nuk flasim në bashkëpunim se ha një drek, që duhet jemi edhe pak të thjesht me njerëzit, që ha një drek. Sepse ne kemi prokuror, shok dhe miq edhe në një jetë e përditshme, siç kemi shok dhe miq të tjerë, dhe nuk dahen gjërat me thik. Pra, por nuk mundet që një prokuror të hajë dhe të pijë me persona që janë të krimit organizuar. Nuk mundet një gjyqtar ose një oficer policisë gjyqësore ose një oficer i BKH-s që tulet dhe të hajë dhe të drekojë dhe të japë informacion të krimit organizuar, sepse dëmton punën e tij, dëmton punën e institucionit dhe dëmton edhe gjithë shoqërinë. Dhe ne duhet ta ndajmë shapin nga shoqëri. Pra, nuk është se po hajmë një drek ose një dark me një avokat i cili s'ka asnjë lloj interesit, ose me juristin e institucionit, ose me një mikun e tij të shkollës, sepse gjithë kemi miqtan dhe gjithë ne rrim dhe pim kafe dhe drekojmë në fund. Kjo është nuk është ndaluar, por ne po flasim me persona që cilët ti një ditë do jenë subjekti jot. Pra, një ditë ti do të kjo bukë do të zgjidhet në fyt. Zoti Softa, njerëz të politikës, njerëz të drejtësisë, të lidhur me krimin organizuar, në fakt kanë rezultuar jo pak deri tani, nisur edhe nga zbërthimet e aplikacioneve Sky dhe EncroChat. Sa të mundur e shihni që SPAK dhe gjykata e posaçme ti këpusin këto fije? O, jemi një shoqëri në turbulencë dhe në një shtet në turbulencë. Vim nga e kaluara, pra vim nga 90-ta, dhe në këto 33 vjet mungesa e kapitalizmit dhe krijimi i tij nëpërmjet formave të cilat janë sot politika, korrupsioni dhe krimi i organizuar. Sepse pjesa tjetër e bizneset, pa lidhur me politikën ose forma të tjera e kanë shumë të pamundur për të krijuar atë që ne themi mbajtja dhe ruajtja e këtyre kapitaleve që do të krijonte balancat në një shoqëri. Sot, për shembull, themi që një prokuror, rasti i mega operacionit 2, i Pukës, ai Kuksit, që u arrestua, që ishi i lidhur me krimin organizuar. Rasti i Vlorës, një sapo është arrestuar, i dyshuar për përfshirje në aktivitete të tilla, të cilët janë në ngritjen akuzave, meqense është pjesa e personave të cilët punojnë. Një ish gjyqtare, një magjistrate, ish shefi operacionales, nuk janë pak, nëse do t'i listojmë. Po vazhdojnë, një rasti i Durrësit, përsëri shefi krimeve, apo drejtori burgut të Bradashezhit, prokurorë të tjerë, të cilët vazhdojnë të jenë të lidhur, sepse kjo është një nga format dhe mënyrat për t'u pasuruar. Nuk kemi stabilitet të institucioneve. Sa po ndrohet, sa ka ministri i brendshëm, zoti Balla, që u vendos? Ka bërë vitin apo jo, ndrohet përsëri. Sa ka vajtë numri i ministrave në 15 vjetë, në 10 vjetë të ndruar? Kemi 8 ministra, 9 ministra, 5 drejtorë, detyrisht, pra nuk ka stabilitet, nuk ka një strategji, dikush i merë drejtimin e një institucioni të përzidhë, të pakën të ketë një mandat 4 vjeqar, të ketë një qeverisje, një loj platforme, dhe ne themi Shqipëria 2030. Ne më themi partia 2030, çfarë qeverie ka të rënë deri në 2030, kur gjithë institucionet nuk kanë qëndrueshmëri. Dhe tani goditen nga struktura për shkak të përfshirjes në aktivitete kriminale. Mirë, por në unë vit tek momenti i emërtimit tyre. Kush i emëron këta njerëz? Ka një strukturë emëruese. Kush e vën atë shef krimit? Kush e vuri atë atje? Pra të gjitha këto strukturat fillojnë që nga mënyra a janë personat e duhur që ne i përzgjedhim. Se pastaj shkollaj kur themi u arrestua si u përfshin krim. Po pse rastësisht që nga vendi që korruptohet? Është vendi që shkoka krimin dhe e gjeka atje. Apo shkon ky e gjen krimin atje?
apo këta që emrojnë, paguajnë parat për ta emëruar atë person. Nuk ka mundësi një njeri që ka një integritet profesional, që ka një integritet të ngritur mbi bazën e një trashëgimie familjare, mbi bazën e një rrethi të caktuar shoqëror. Nuk i ka mundësi bind patak, shkoj me njerë dhe të veproj dhe të punoj me krimin organizuar. Pse mos punoj me shoqërinë civile? Pse mos punoj me shtresat e nevojë? Pse mos punoj me publikun e të tjerë që të jenë mbështetëse për të ngritur dhe për të bërë karrierën e tyre? Për ta përmbledhur, ju mendoni se pikërisht krimi i emron në detyra disa prej atyre që po rezultojnë edhe bashkëpunëtor sot? Këto që unë them që po rezultojnë, si pas këndë vështrimi tim dhe gjykimi tim, unë mendoj që krimi organizuar o i gjenë të dobët dhe i korruptonë, o ka investuar për t'i vendosur në ato detyra. Më thoni një arsye tjetër, që si ka mundësi këta personat të shkojnë e shkretë të korruptuar. Shkosh në portin e Durrësit, shkosh në drejtorin e burgu, të heqish kamrat, fshish kamrat, lesh të person... Nuk është rastësore. Nuk është rastësore që të lutesh për gjetur një drejtor burgu. Nuk është një kënaqësi e madhe në shkosh të rish drejtorin e burgu. Po shkojnë ata personat që i duhet, të cilët stimulohen, të cilët e shohin këtë si një burim fitimi apo pasurimi, apo shkojnë për detyra të kryera të caktuara nga personat të cilët i emrojnë ata. Do të kalojmë në një tjetër çështje, zoti Softa, skandali i mikrokredive, këtë radhë është kthyer në vëmendje nga presidenti Begaj përmes një letre drejtuar kuvendit, në fakt ka një sër hetimesh nga ana e prokurorisë së Tiranës, po ashtu persona të arrestuar dhe me masa të tjera sigurie. Presidenti përmes një letre drejtuar kuvendit ka shprehur shqetësim lidhur me skandalin e mashtrimit me mikrokredit, ku viktima janë bërë një numër i madh qytetarësh të cilët në masë i përkasin shtresave të shoqërisë që janë më vulnerabël dhe pa mundësi mbrojtëse. Presidenti Begaj ka shfaqur shqetësimin ndër të tjera në letrën drejtuar kuvendit thekson. Kjo rrethan duhet i ngrejë në alarm institucionet, jo thjesht për dramën e papërballueshme individuale të viktimave të këtij abuzimi, jo aq për të përgjigjur pozitivisht ndjeshmërisë dhe solidaritetit njerëzor që shoqëria shfaqi pa kursim dhe me vetdije, por më shumë për të treguar se shteti dhe institucionet janë aty për njerëzit dhe në shërbim të tyre. Sistemet mbikëqyrëse ligjore ngrihen për të mbrojtur së pari këto shtresa. Sigurisht vijon letra, un kam shkëputur vetëm një pjesë. Zoti Ibra, duket se vetë presidenti Begaj ka vënë në pikpyetje mënyrën se si kanë funksionuar janë një sër institucionesh që mund ta kishin parandaluar një situatë të tillë kaotike që në fakt ne kemi parë para pak kohësh edhe një 63 vjeçar nga Lezhë që i dha fund jetës në mënyrë demonstrative duke konsumuar fostoksin përpara ambienteve të SPAK, pikërisht i prekur nga skandali i mikrokredive. Shqetësimi i presidentit Bajram Begaj është shqetësim për mua i liqëm dhe por i vënuar pak në kohë. Pse, Dafina, do të ashtjeloj? Presidenti i Republikës duhet të ishte shqetësuar për para vdekjes së Pal Dajçës, mos ka harroj në dyert e SPAK-ut, si dhe kemi racin për prap tragjik të Olsi Ibrës, që i cili vdik nga hedhja nga një pallat mos u gabofsha. Por çfarë ndodhi? Në rastet e falimenteve dhe të mashtrimeve të mëdha financiare, problematika që krijohet ekonomike ekonomiko-sociale është shumë e rëndë. Dhe po themi është në disa raste e papërballueshme nga shumë persona. Më kujtohet nëse jam i gabuar në një rast, duket se presidenti i Turqisë Erdogan në momentin që pau e shikoi që Turqia po shkonte për lojrat e fatit dhe shumë persona po lini shumë amaramen se deri gjithë pasurit e tyre, a e ndaloj me ligjë, pasi pau që shikoj që në urën e Vosforit u hidhë dhe shenë njerëzit. Pra, po bëj një krasim cinik. Dhe ne jemi në fazën që këto persona, këto mikrokredi financiare, të cilët marrë një kartë identitetit e vjedhin, dhe ti del që ti ke marrë 2 milionë ose 5 milionë lekë vjetra, dhe mbas 2 vjetësh thotë ke marrë 20 milionë vjetra, kjo është e pa kuptim vetëm Shqipëri mund ndodhin. Atëherë, detyra këtyre institucioneve, siç është po themi krimi ekonomik. Se nuk kanë funksionuar, janë një sër institucione sepse nuk kanë ndodhur në pak muaj, është shtrirë në vite një aktivitet i tillë. Vite, kam pasur një rast me rastin e këtyre të zyre përmarimore, Zik, Star, se shkatronin këta, kishin krijuar një 7-8 guaska, dhe sa herë që e merrin dosje nga kjo, te kjo, ka 1.000 euro ose 1 milion lekë vjeta kërkonin.
Pra imagjinoje ti, në qofë se vlera ishte 7 milion, po themi lek vjetra, 7 i kërkonin ta vetëm brenda për brenda guacu që kishin, pra 7 mund kishe detyrimin, dhe 7 tjera shkote 14. Pra imagjinoni ju se çfarë ju bën qytetarëve shqiptar ta bastard. Sistemet mbikëqyrëse ngrihen ligjore për të mbrojtur qytetarët, e ka përmendur zoti Begaj. Ku mendoni se e ka pasur më shumë vëmendjen në këtë rast? Jo, vëmendja kë ka adresuar më shumë si institucionin problematik që nuk ka kryer detyrën. Vëmendja më e madhe ka qenë, po them, shigjetimi që mund të ketë bërë presidenti i Republikës, duhet të jetë ndaj Bankës së Shqipërisë. Pse? Sepse guvernatori i bankës e ka detyrë funksionale që të kontrolloj gjitha bankat e nivelit 2 dhe njëkohësisht edhe këto kioska financiare jo bankare. Këto janë shoqëri i fare, këto janë kioska mikrokredish të regjistruara, po një kiosk. Kjo etiketohen. Po, një kioska mashtrimesh financiare të cilat kanë birë si piramidat e vitit 95. Ka parashikime ligjore, kur i quan një kioska do thotë që kanë qenë kryesisht të paligjshëm. Absolutisht. Mënyra se si kanë kryer aktivitetin, mënyra si duket ka... sipas hetimeve jo, të drejtanishme që kanë qenë i paligjshëm. Mua jo krimi tyre. Mua jo që më shqetëson, sepse licencë me gjithku Shqipëri tashmë jemi bër frinë në këtë pjesë, mua më shqetëson mbarvajtja ti licencosh për diçka, mua më intereson mbarvajtja sidomos kur ka të bëjë me çështjet financiare. Dhe ti nuk mund të lejosh që persona vulnerabël, bastard, që ju rrotullohen njerëz dhe ju marrin pasurit që kanë bashkëshmirtit dhe këta përsërit të lulzojnë në mes Tiranës. Kjo është Banka Shqipërisë, është krimi ekonomik, janë institucione dhe prokuroria. Prokuroria, sidomos e Tiranës, ka çeduar për mua në hetimin e këtyre kioska financiare të cilët çoroditen në dynjan dhe pothuajse llogoritet dëmi mund të jetë rreth 1 miliard euro. Zoti Softa, pas kësaj shkrese, letre drejtuar kuvendit nga ana e presidentit Begaj, si mendoni ju, çfarë hapash do të ndjekin ligjvënësit? Sa do ta konsiderojnë këtë shqetësim të ngritur nga presidenti, por në fakt i ngritur tashmë prej kohësh nga një numër i konsiderueshëm qytetarësh të prekur nga këto skandale të mikrokredive? Por ligjvënësit janë përgjegjës për miratimin dhe emrimin e vetë guvernatorit bankës. Ne themi guvernatori i Bankës së Shqipërisë, emri është goxha i madh. Se nuk është pak ti jesh një guvernant i vlerave të ekonomisë apo vlerave të financiare të një vendi të caktuar. Dhe kur them guvernatori ka një përgjegjësi patjetër sepse çdo bankë e nivelit 2 kontrollohet nga Banka e Shqipërisë për çdo transaksion, për çdo veprim, kontrollohen për standardet, për elementët që kanë kur licencohen dhe kur i hiqet licenca për të vepruar mbi territor. Ne kemi shqetësime si qytetarë, qytetarët vazhdimisht shprehin shqetësime, që nga momenti që ne themi si ka mundësi që vlera e euros dhe lekut ka këtë lloj raporti. Dhe nga ky lloj raporti janë dëmtuar qytetarët, janë dëmtuar biznesi, sidomos ata që punojnë fason, ata që punojnë call centra, ata që punojnë me vende të tjera për shitjen e mallrave, dhe Banka e Shqipërisë ka qenë një rregullator, sa herë ka pasur probleme, ka hyrë në treg për të bërë këtë rregullator. Në fakt të rregullator nuk e kemi parë më, jemi dëmtuar. Tani vim tek mikrokredit. Liçbazja e mikrokredit, kush i kontrollon? Ka institucione mbikëqyrëse? Nuk ka nevojë të ngresh, si thot presidenti, janë institucionet. Është Banka e Shqipërisë, është Ministria e Financave, të cilët janë institucione mbikëqyrëse. Kanë goxhë mundësi në institucionet e tyre që të bëjnë mbikëqyrje. Edhe policia si shpjegoni, si kanë lulzuar në fakt këto skema të mashtrimit financiar? Po janë lejuar, po. Janë lejuar. Edhe piramidat këtu ishin. Këto janë vetëm piramida moderne. Nuk kemi Sudën, apo Gjaferin, apo ato të tjera, sot i kemi me Kolaro në pozicion të tjera, si në t'i lejojnë këto. Neglizhencë, zoti Softa, institucioneve të linjës e drejtuesve të tyre? Është e pamundur në një vënd kur qytetarët shprehen shqetësime në të gjithë formë. Fakti që shkon dhe e në pikën e humbjes jetës për para spakut, do të thotë që a i ka humbur çdo gjë dhe protestat i ishte me humbje jetën. Po a e mendoni se ai njeriu është ankuar, ka folur, ka bërë, a ka pasur dikush që të ngrihet shkoj të verifikojë këtë? Pse duhet të humbte jetën e njëri pitë fotoksin dhe të humbte jetën para spakut për të protestuar tek i vetmi institucion që ndoshta ai ka shpresuar dhe ka besuar. Dhe kjo gjë nuk ka nevojë të humbin jetën njerëzit. Këto janë shqetësime, jo pak qytetar kanë rënë në graskën e këtyre reformave të mashtrimit për të rregullabëruar ata. Dhe kush i dëm shpërblim këta? Bashkëpunimi midis personave të cilët kanë marrë këtë licencë. Nga kush e kanë marrë këtë licencë?
Kush është autoriteti që ja jep të licencë? Qartë, licencon dhe do duhet të ushtroj kontroll për mënyrën se si kryen aktivitetin. Po patjetër, çdo njeri që jep licencën e ushtron këtë aktivitet. Çfarë do të ndodhë për po? Për ta përmbyllur zot. Po. Jo mos nëpret. Po zoti Sota, për ta përmbyllur se jemi në tekadin të minutazhit. Të gjitha institucionet i kanë mekanizmat. Edhe Ministria e Financave i ka mekanizmat e saj. Sepse po të doj, bën mundësin e kontrolit e para të institucionit saj, të institucioneve të tjera, po dhe sistemeve të tjera, ku ka vlera dhe levizin fonde monetare. Për ta përmbyllur, zoti Ibra, çfarë prisni tashmë nga kuvendi? Në rrjedhën e këtyre ngjarjeve që po ndodhin dhe në dëmin e shkaktuar, Dafina është emergjencë, po themi, kombëtare për njerëzit, që kuvendi i Shqipërisë të mblidhet dhe të sankcionoj me ligj edhe Bankën e Shqipërisë, edhe me aktet nënligjore. Nuk mund të vazhdojë shumë që një person shkon dhe paraqitet në bankë. Në bankën e licencimi besoj merret nga Banka e Shqipërisë ose Ministria e Financave, nuk jam i qartë, por më duket se bashkëpunim me këto të dyja, pavarësisht portofolit që duhet japin tek Banka e Shqipërisë. Dhe të marrë një licencë dhe të dalë dhe të mbledh para pa fund dhe në shtresa vulnerabël shoqërisë. Dhe gjithë këto lekë që mblidhen të përdoren për bizneset e tyre dhe asnjëherë mos u kthejnë këtyre qytetarëve shqiptarë. Pra dëmi që është shkaktuar është, po them me miliona euro. Dhe çfarë mund të bëj kuvendi sot? Përveç se ta disiplinoj si treg për të ardhmen, jo, për dëmet e shkaktuara deri tani. Kuvendi sot ka këtë detyrë funksionale që të thrasë guvernatorin e Bankës së Shqipërisë dhe të kërkojë raport të hollësishëm mbi licencimin dhe me aktivitetin e bankave të nivelit 2, të cilat edhe ato merren një pjesë me pastrimin e parave dhe të merren e mënyrë ekskluzive, sidomos me këto organizmat mikrokredive, të cilët njerëzit po ju marrin gjithë pasurinë që kanë. Dhe kush më mirë se kuvendi, se ligjvendësi, që është organi më i lartë, mund të merret me këtë pjesë. Pra, një raportim i saktë dhe lënia e detyrave, ose nëse është nevojshme ndërhyrja në ligj, dhe pastaj për aktet e ligjore është pjesë e gubernatorit. Në fakt para pak kohësh pati edhe një nën komision për auditimin e KLSH-s, por deri tani ligjvendësit duket se nuk e pan si një shqetësim në përmasa të tilla për ta konsideruar edhe rastin e skandalit të mikrokredive. Edhe çështja nën komisioneve, pjesa nën komisionit sepse u bë problem çështja e KLSH-s në parlament, kontrolli i lartë shtetit në parlament. Qartë, po ky komisioni ekonomisë ka prekur një numër të konsiderueshëm dhe ende i pa vlerësuar apo i konsideruar nga ana e ligjvendësit. Jemi para të njëjtit. Parë se çfarë do të ndodhë pas letrës së. Jemi para të njëjtit. Para të njëjtit problem. Nëse kontrata e lartë të shtetit paraqet një raport dhe raport në parlament dhe ky raport gjithmonë ka kaluar nëpërmjet komisionit ekonomisë dhe to nën komisionet që krijohen janë prop nën komisionet, po themi të komisionit ekonomisë, sepse nën komisionet tjera nuk mund të ketë. Ishte përdorur një paralele. Vëmendja e kuvendit shkon apo e ligjvendësve në raste të tilla, teksa kjo është një dramë sociale, ekonomike për shumë qytetarë, por që ende nuk është konsideruar prej tyre. Shumë kënaqësi t'ju kisha në breaking, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të jemi pas pak me të tjera zhvillime, do të kemi në fokus veçanërisht çfarë po ndodh në politikë.